analizën disa dimensione kësaj retorike që nuk është të fundit e Glaukoniusa. Glaukoniusa është e përdorë së fundi, po ne e dim prej që ka arë në qeveri kjo parti politike që e qeveri së venin. Ma dje edhe për kryeministit dhe për presidentit kemi pas deklarata që Kosova po kërcënohet me luft prej Serbis, po kërcënohet me luft, edhe pat ma dje një sulm, tani në banjë s'ka në shtator të vitit kalumë. Edhe kjo e Glaukoniusës, po jemi në një ambient i cili në Europë është ju zhvillu një luft, nuk është që s'ka interes Serbia me sulmu Kosovën, sepse është interes i Rusisë, Serbia bartë interesat Rusisë, ne kemi pak të vetë përëndimi, partnerë tonë, miqë tonë, në kanë sugjeru për me shmangë të aksionet në veri, që mësë me qenë, ne mësë me kontribu në një klimë, në një ambient i cili mund të qojnë në një konflikt, në një luft, dhe më thonë, sepse nuk është interes i përëndimit me pas ku do qofta, jo, ma djenë Evropa dhe një vatër të krizës me cilën ishtë dashtë me umar, me hargju energji përëndimi, sepse është duke hargju mjaftushëm energji dhe nuk e dim, nuk jemi sigur të do të mundet me ja dalë për me efitu atë luft që është luft e përëndimit kundër Rusisë që po zhvillohet në Ukrajinë, pra është kjo. Po, tash në dimenzionit tjetër, andikojnë deklaratat e Koniufcës, si kuj parlamentarës, si kuj dhe qoftë tjetër që është një politikan relevant, kërë parlamentarë është një tri nga institucionet kryesore të shtetit. Nuk menoj shumë që në gjallë panik të qytetartë, në zakon shumë shqiptarë, shqiptarët janë të jetu në një, kanë jetu, më menoj luftën e kanë përjetu shumica e atyune që sëtë jetojnë Kosovë që e kanë përjetu luftën, edhe në këtu përthuj se gjithë e majmë menë luftën, e kemi përjetu, kesh dikush ma rani, dikush ma le, po kemi përjetu. Edhe për ju dhe mas luftës ka qenë një farë luftë, tje për mene dhe thëtë Kosova ka kalu në përfaza të rona dhe të ndërtimit shtetit, ndërtimit dvenit fillimisht, sepse ka qenë vend pas luftë, pa institucionet, gjitha ato. Nuk është që qytetarët e Kosovës fërte kanë panikohën nëse Serbia, edhe për një arsye, sepse ato qytetarët janë vedishëm, nëse sulmën Serbia, pretendimin e ka në veri, ku ma të shqetsubin më konë qëta shqiptarë që janë që atje, sa janë ata, nuk e di me numër sa janë, po a janë një mi, a sa... Kryetarë janë një 4. Kryetarë 4, po qytetarë sa janë. Kryetarë është votu, s'ko pak, janë ca qindra. Po, dhe më hajde, si banorë më në konë 2-3 minë, ashtaf? Së po di, si janë qëfar 2-3 minë, shumë, janë 1.000 banorë, 1.500. Se në zuzi ka dështu, ose kur dollin shifrat kanë me doll, nëse dollin këqia, kështu që... Si qytetarë nuk janë panik, nuk është që janë të jutu, dhe me dhonë që kam ndohë dikuj një familje, mi ka fëmite, me ikë, mi Kosovë, që shka ndohë 99, ose 98, në zbesaj që dikush e ka atë frikë. Qa është domi ma i madhë? Domi ma i madhë është në aspektin zhvillimit venit. Sepse e përmeni Albina, këto përkthehen gjutë huja, sigurisht e përmeni CNN-in edhe ti, e këto është problemi, dhe me dhonë, kërkush nuk merë guximin, hapin me investu me një ven, i cili është ven potencialisht i një konflikti. E kam edhe përvoj, që e kom një direkt për një burimit besushëm, një investim shqiptaro-amerikan, disa investitorë amerikanë që kanë investu në Kosovë, merën me një biznis caktum, është të qështja për një fabrikë me metale, diçka. Ka pas me undërtu fabrika plani u honë në Mitrovist, Mitrovist jugut, jo dveri jugut. Edhe kur ka ndodhë që kjo farë halakama, lufta që to që po përmenën që për i përmenë edhe kryetari i parlamentit sëd, kërkesa amerikanëve ka qenë me tërhek me qunë shkup. Po është afër Kosovës, dhe më të regu, me qunë shkup. Po me që ka pas, fati ka pas bashkë investitor Kosovar shqiptar, kompromisi është bësët dhe fabrika është në Lipjan, po nuk është Mitrovist. Po kërkesa u konë, me u qunë shkup. E kjo është, nuk është veç të kje kompani, ka shumë kompani që i kanë kërku me i tërheko se mësë me shku investime në Kosovë, po mu vendosë në shkup, nikun afër kësajde, nëse kanë, se ata kanë pretendim të regu në rajonal, nuk e kanë veç të Kosovë, se Kosovë është e vogël, po madhja së Bacedonijë, se madhja Bacedonijë është e vogël, po për mes një venit caktum të regu në rajonal. Edhe, në këtë rast, kur do në me investu dikush në rajon, unë e besoj një huji, nuk e zgjedh